Surja Meryem, Mekase, 98 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Kaf, Ha, Ja, Ain, Sad. Ky është rrëfim për mëshirën e Zotit tënd ndaj robit të tij Zekerias. Kur ai e thirri Zotin e vet me lutje të fshehët, duke thënë: O Zoti im, eshtrat tashmë më janë dobësuar, koka më ndriçon nga thinjat dhe asnjëherë nuk kam mbetur i zhgënjur nga lutja ime për ty, o Zoti im. Unë u friksohem sjelljeve të të afërmve të mi pas meje, ndërsa bashkëshortja ime është beronjë, andaj më dhuron nga ana jote një pasardhës që të më trashëgoj mua dhe familjen e Jakubit. O Zoti im, bëje atë të pëlqyeshëm për ty. O Zekeria, ne po të japim lajmin e mirë për një djalë që do të quhet Jahja. Askujt nuk ja kemi dhënë këtë emër më parë. Ai tha: O Zoti im, si mund të kem unë djalë kur bashkëshortja ime është beronjë dhe unë kam arritur pleqërinë e thellë? I tha: Ashtu ka thënë Zoti yt, kjo për mua është e lehtë. Unë të kam krijuar edhe ty më parë, ndërkohë që nuk ekzistoje. Zekeria tha: O Zoti im, më jep ndonjë shenjë. Ai tha: Shenja jote do të jetë se nuk do të mund të flasësh me njerëzit për tri net, ndonëse do të jesh i shëndosh. Ai doli nga faltoria para popullit të vet dhe u bëri me shenja tyre të lavdëronin Allahun në mëngjez dhe në mbrëmje. Pasi lindi djali, ju tha: O Jahja, roke fort librin, Teuratin. Dhe ne, kur ende ishte fëmijë, i dham mençuri, butësi prej nesh dhe delirësi. Ai ishte besimtar i përkushtuar dhe i sjellshëm ndaj prindërve të vet, nuk ishte i ashpër dhe i padëgjueshëm. Paqja qoftë mbi atë ditën kur ka lindur, ditën kur do të vdes dhe në ditën kur do të ringjallet. Dhe trego o Muhammed në libër për Meryemen, kur u tërhoq nga familja e saj në një vend në lindje, duke e fshehur veten nga ata. Ne i dërguam shpirtin ton, i cili ju paraqit asaj si një njeri i plot. Ajo i tha: Unë kërkoj që të më mbroj i gjithë mëshirshmi prej teje, nëse i frikësohesh Allahut. Ai tha: Në të vërtet, unë jam vetëm një i dërguar i Zotit tënd, që të dhuroj ty një djalë të pastër. Ajo tha: Si mund të kem unë djalë, kur asnjë mashkull nuk më ka prekur, e nuk jam as e pacip? I u përgjigj: Kështu është. Zoti yt ka thënë: Kjo për mua është e lehtë. Ne do ta bëjmë atë shenjë për njerëzit dhe mëshirë nga ana jon. Dhe kjo është punë kryer. Ajo mbeti me barë e u tërhoq me të në një vend të largët. Dhëmbjet e lindjes e detyruan atë që të shkonte te trungu i një hurme. Ajo tha: Ah, sikur të kisha vdekur para kësaj ngjarjeje dhe të isha harruar krejt. Një zë e thirri nga poshtë: Mos u pikëllo, se Zoti yt të ka bërë një burim ujë poshtë teje. Shkunde trungun e palmës që të bien mbi ty hurma të freskëta. Ha, pi dhe qetësohu. Nëse vëren ndonjë njeri, i thuaj: Unë jam betuar në të gjithë mëshirëshmin se do të agjeroj, prandaj sot nuk do të flas me askënd. Dhe u kthye te populli i vet duke mbajtur fëmijën. Ata i than: O Meryeme, ke bërë diçka të turpshme. O motra e Harunit,
baba yt nuk ka qenë njëri i keq, as nëna jote nuk ka qenë grua e shturur. Ajo bëri me shenjë nga i biri. Ata than, si ti flasim ne fëmijës që është në djep? Ai, Isai në djep, tha, unë jam rob i Allahut. Ai më ka dhënë librin, ungjillin, më ka bërë profet, dhe më ka bërë të bekuar, kudo që të jem. Ai më ka porositur që të falem e të jap zeqat, sa të jem gjallë, dhe që të jemi mirë ndaj nënësime, dhe nuk më ka bërë të ashpër dhe të padëgjueshëm. Le të jetë paqja e shpëtimi mbi mua, në ditën që kam lindur, në ditën që do të vdes, dhe në ditën që do të ringjallem. Ky është Isai, i biri i Merjemes. Kjo është fjala e vërtet për të cilën ata dyshojnë dhe diskutojnë. Allahu, nuk kam mbetur të marr dikë për birë. Qofti lavdëruar ai, kur vendos diçka. Ai vetëm thot për të bëhu dhe ajo bëhet. Isai tha, vërtet, Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj, andaj adhuroni vetëm atë. Kjo është udha e drejtë. E megjithatë, sektet u përçan në lidhje me atë. Mjera ata që nuk besojnë për takimin e një ditë të madhe, ditës së Kiametit. E sa mirë do të dëgjojnë e do të shohin atë ditë kur do të vinë te ne. Por sot keqbërësit janë në humbje të qartë. Paralajmëroj ata, o Muhammed, për ditën e pikëllimit kur do të japin llogari. Ndonse tani ata janë të shkujdesur dhe nuk besojnë. Vërtet, jemi ne që e trashëgojmë tokën dhe gjithçka gjendet në të, dhe ata te ne do të kthehen. Trego në libër për Ibrahimin. Ai ishte njeri i së vërtetës dhe profet. Ai i tha të Atit, o baba im, përse adhuron atë që as nuk dëgjon, as nuk sheh, e as që mund të sjellë ndonjë dobi? O baba im, mua më ka ardhur prej diturisë çfarë s'të ka ardhur ty. Andaj, ndiqë më mua dhe unë do të udhëzoj në rrugën e drejtë. O baba im, mos adhuro djalin, sepse ai është gjithmonë i pabindur ndaj të gjithë mëshirshmit. O baba im, unë kam frikë se mos të vjen ndonjë dënim nga i gjithë mëshirshmi, e kështu të bëhesh i afërm i djalit. Ai u përgjigj, o Ibrahim, si guxon t'i hedhësh poshtë zotat e mi? Nëse nuk heq dorë, unë do të të mbys me gurë. Andaj, largohu prej meje për një kohë të gjatë. Ibrahimi tha, shpëtimi qoftë mbi ty, do t'i lutem zotit tim që të të falë. Me të vërtet, ai është i mirë me mua. Po largohem nga ju dhe nga gjithçka që ju adhuroni në vend të Allahut, do t'i lutem zotit tim, sepse jam i sigurt se nuk do t'i jem fatkeq me lutjet që ja bëj zotit tim. Dhe kur u largua nga ata dhe nga idhujt që i adhuronin në vend të Allahut, ne i dhuruam ati Ishakun dhe Jakubin, dhe që të dy i bëm profet. Ne u dhuruam atyre mëshirën tonë dhe bëm që ata të lavdërohen e të përmenden me nderë. Trego në libër edhe për Musain. Një mend, ai ishte i përzgjedhur, ishte i dërguar dhe profet. Ne e thirrëm atë nga ana e djathtë e malit Tur, duke e afruar në një bisedë të fshehtë, dhe nga mëshira jonë i dhuruam të vëllan Harunin si profet. Trego në libër për Ismailin,
Vërtet, ai ishte i sinqert në premtimet e veta. Ishte i dërguar dhe profet. Ai e urdhëronte popullin e vet që të falte namazin e të jepte zekatin dhe ishte i mirëpritur te Zoti i vet. Tregon në libër për Idrizin. Ai ishte njeri i së vërtetës dhe profet. Ne e ngritëm atë në vend të lartë. Këta janë ata të cilët Allahu i begatoi me hirin e tij nga profetët pasardhës të Ademit, të atyre që ne i bartëm me Nuhun, nga pasardhësit e Ibrahimit dhe të Izraelit, dhe nga ata që ne i udhëzuam dhe i zgjodhëm. Kur ju lexoheshin vargjet e të gjithë mëshirëshmit, binin duke bërë sejdë dhe qanin. Pas atyre erdhën brezni që e braktisën faljen e namazit dhe ndoqën epshet e veta. Ata do të pësojnë dënimin e madh, përveç atyre që pendohen, që besojnë dhe bëjnë punë të mirë. Këta do të hyjnë në xhenet dhe nuk do të bëhet kur farë pa drejtësie në kopshtet e Adnit, që i gjithë mëshirëshmi u a ka premtuar robërve të vetë, edhe pse ende nuk e kanë parë. Me të vërtet, premtimi i tij është i sigurt. Aty nuk do të dëgjojnë lomotitje, por vetëm fjalë për shëndetje e për paqe dhe do të ushqehen në mëngjes dhe në mbrëmje. Ky është xheneti që ne u ajapim në trashëgim robërve tanë të përkushtuar. Gjebraili tha: ne engjëjt zbresim vetëm me urdhërin e Zotit tënd. Ati i përket gjithçka që është para nesh, gjithçka që është pas nesh dhe gjithçka që është në mes. Dhe Zoti yt nuk harron kur. Ai është Zoti qiejve, i tokës dhe i gjithçkaje që është midis tyre. Prandaj, vetëm atë adhuroje dhe bëhu i qëndrueshëm në adhurimin ndaj atij. A njeh ti ndokënd që ka emrin e tij? Njeriu thot: vallë, pasi të vdes, a do të ringjallem përsëri? A nuk e mban mend njeriu se ne e kemi krijuar atë kur ende nuk ishte asgjë? Për Zotin tënd, ne do t'i tubojmë ata dhe djajt, pastaj do t'i sjellim ata të gjunjëzuar rreth xhehenemit. Pastaj do të ndajmë prej çdo grupi atë që ka qenë më kokfort ndaj të gjithë mëshirëshmit. Ne pastaj e di më së miri se kush prej tyre e ka merituar të digjet në të. Dhe nuk ka asnjë prej jush që të mos arri tek ai, xhehenemi. Kjo është vendosur prerazi nga Zoti yt. Pastaj do t'i shpëtojmë ata që kanë qenë besimtar dhe do t'i lëmë keqbërësit të gjunjëzuar në të. Kur u lexohen vargjet tona të qarta, jo besimtarët u thonë atyre që kanë besuar: cili grup ka pozitë më të mirë dhe rreth më të mirë? Por sa e sa brezni që kanë qenë më të begatshëm dhe më të pashëm, ne i kemi shkatëruar para tyre. Thuaj, o Muhammed, atyre që janë të humbur, i gjithë mëshirëshmi u dhëndi jetë, në mënyrë që kur të shohin atë që u është premtuar, ose dënimin në këtë jetë, ose orën e kiametit, atëherë ta marrin vesh se kush ka pozitë më të keqe dhe rreth më të dobët. Allahu u ashton udhëzimin atyre që janë në rrugë të drejtë. Veprat e mira që mbesin janë të shpërblyera më mirë te Zoti yt dhe kanë përfundim më të mirë. Vall, a e ke parë atë që nuk beson në shenjat tona dhe thot: mua do të më jepet ditën e kiametit edhe pasuria edhe fëmijët. A mos ndoshta ai e ditë padukshmen, apo ka marrë ndonjë premtim nga i gjithë mëshirëshmi? Kur se si, ne do t'a shënojmë atë që flet dhe do t'ja zgjasim vuajtjen. Ne do t'ja marrim atij gjithçka për të cilat flet, e ai te ne do të vijë i vetëm.
ata kanë marë zota në vend të Allahut për t'i pasur ndihmës. Por jo, ata do t'a mohojnë adhurimin e tyre edhe do të bëhen armiqtë e tyre. A nuk e sheh se ne i kemi dërguar djajt të mohuesit për t'i yshtur ata me forcë? Andaj, mos kërko shkatërimin e tyre të shpejt, se me të vërtet, ne u anumërojmë ditët e caktuara. Ditën kur do t'i tubojmë besimtarët të i gjithë mëshirëshmi si të ftuar, e do t'i shtyjmë të ligjt në xhehenem si tuf e etur, askush nuk do të mund të ndërhyj, përveç atij që ka marrë lejen dhe premtimin e të gjithë mëshirëshmit. Ata thonë, i gjithë mëshirëshmi ka një birë. Keni thënë diçka vërtet të mërshme. Qiejt, gati sa nuk coptohen prej kësaj. Toka gati sa sqahet. E malet, sa srëzohen të thërmuar, nga që ata i veshin një birë të gjithë mëshirëshmit. Kur nuk i shkon madhërisë të gjithë mëshirëshmit të ketë një birë. Ska krijesë që gjendet në qiej dhe në tokë, e që të mos vijë si rob para të gjithë mëshirëshmit. Sigurisht që ai e njeh mirë gjithë secilin prej tyre dhe i ka numëruar të gjithë saktësisht. Çdo njeri prej tyre në ditën e kiametit do të dalë filli vetëm para tij. Në të vërtet, atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, i gjithë mëshirëshmi do t'u dhurojë dashuri. Ne e kemi bërë atë Kur'anin të lehtë në gjuhën tënde, vetëm që nëpërmjet ti t'u japësh lajmin e mirë besimtarve të devotshëm dhe të paralajmërosh njerëzit kokfort në mosbesimin e tyre. Sa e sa brezni kemi shkatëruar ne para tyre. Vall, apo shehë ndonjërin prej tyre dhe apo dëgjon përshpëritjen më të vogël të tyre?